Të nderuar shikues, po ju njohim me pasqyrën e shtypit për ditën e sotme. Do të nisim me gazetën Panorama dhe kryetitullin e saj. Skema ndarjes, pronat, qeveria rrit fondin e kompensimit. Zbardhen fondet që shkojnë për kompensimin e ish-pronarve. Qeveria nisë zbatimin e paketës së re. Rritja graduale deri në 50 milion dollar në vit. Shkrim në faqen 6. Rama emëron prefekt 12 kolonel e general të ushtrisë. Imami janë personalitete jo bandit. Kryeministri zgjedh ushtarak në rezervë për 12 qarqet. Shoqatat e ushtarakëve vlerësojnë vendimin në faqe 2 dhe 3. Opinion nga Gron Gjekmarkaj, akademis me dashuri, i juaj Edi Rama, shkrim në faqen 17. Tjetër opinion nga Enio Civici, Kovadis Bugjeti, në faqen 16. Nga Mirjan Topi, politikat e terit që qeverisin shqiptarët. Galeria Arteve, artisti britanik parodi në Tiran për pasionarët e rinj me 6 tapiceri, në faqe 19. Reagimi presidentit të SBA pas terrorizmit në New York, Trump kërkes senatit të mbyllet lotaria amerikane, në faqet 20 dhe 21. Nga 73 dhurues, 40 janë nga Vlora. Lum parash kesh nga Vlora në fushatën e Partisë Socialiste. Fshihen donatorët në faqen 4. Guvernatori Seiko. Rritja ekonomike, bankat të japin kredi në faqen 9. Hetimi, do takoj shefin e madhë, prokuroria kërkon tabulatet e habilajt në faqen 11. Do të ecim me gazetën shqiptare. Dymëdhjet ushtarakët që emërohen prefekt. Rama emëron kolonelin e par grua mbrojti paktin detar me Greqinë. Kush janë të përzjedhurit e rinj? Kapiteni Dursit i dënuar me gjob nga ILDKP. Arsye televizjeve beteje hapur kundër kultivimit të kanabisit. Velia i taksim progresiv për pronën. Zbardhen debatet në Komisionin e Ekonomisë. Opozita çon në kushtetuese vendimin. Ndryshimi i formulës do të sjell 3 milion të ardhura në vit, në faqet 8 dhe 9. Basha, shtet krimi, habilajt, dosja e përthyer me 1800 faqe i jepet prokurorisë, në faqet 4 dhe 5. Zgjedhje 2017, KQZ. Partit shpenzuan 250 milion lek, Partia Socialiste rënditet në krye. Ishtë dënuarit lista e tretë me përfituesit e këstit të parë dhe të dytë, emrat e trashëgimtarve që marin dëmshpërblim. Lista me dokumentet që duhet të plotësoj gjithë se cili për të marë parat në faqet 14 dhe 15. Si ndodhi ngjarja, sulmi terrorist në SBA,
Trump do t'i japin fund lotarisë amerikane. Opinion nga Andon Andoni, shkolla, kisha dhe xhamia, në faqen 20. Nga Jorida Tabaku, buxheti 2018, 48 milion euro taksa shtes për qytetarët dhe bizneset, në faqen 21. Do të eci me gazetën Shekulli. Zgjedhjet, kush dhuroi para, financimet, të dhënat në KQZ, PD nuk deklaron asnjë dhurues për 25 qershorin, partit deklarojnë 250 milion lek shpenzime, kryesojnë PS dhe LSI, ndërsa më pas PD. Për partin socialiste u dhuruan 5.1 milion lek, ndërsa për LSI 1.35 milion, kush janë dhuruesit. Në faqen 11. Dosja e prokurorisë, droga, Samir Tahiri në nënhetim prej Korriku 2016. Implikimi ish ministri doli pas goditjes u grupit oficerit të policisë, Renato Abdullaj, dhe faktimit se i përkisnin grupit të Habilajt. Reportazhi, policia frikson fshatarët, por peshku i madhi drogës nuk u kap, shkrim në faqen 6. Qeveria, Rama shkarkon prefektët, emëron 12 ish ushtarak, në faqen 10. Të vëshoja e biznesit të vogël në gjykatën kushtetuese. Partia Demokratike akuzon qeverinë se i ka hequr të drejtën parlamentit për të vendosur mbi politikat e biznesit të vogël, në faqen 12. Dëshmia, vrasja avokatit grek, shqiptari pranon krimin, u pagova 3.000 euro, në faqen 15. Masakra në New York, Trump t'i jepet fund lotarisë së demokratëve. Autoritetet rritin sigurinë në Manhattan. Presidenti kërkon pranimin e migrantëve sipas meritave, jo lotarisë së diversitetit, në faqet 16 dhe 17. Ndeshja në Beograd, Takaj, 100.000 euro shpërblim për fitoren e Skënderbeut. Në faqet 20 dhe 21. Eci me shqiptarja.com. Fushata zgjedhore, ja financuesit e Partisë Socialiste dhe LSI, PD braktiset nga donatorët. Partit shpenzuan më shumë se të ardhurat e deklaruara, fshehin një pjesë të financuesve. Emrat e drejtorve dhe deputetëve që i dhanë para LSI, në faqet 2 dhe 3. Vendimi presidentit të SBA, presidenti Donald Trump do të ndërpres lotarinë amerikane, kërkesë senatit. Rrezikon ndërprerjen programi emigracionit pas goditjes terroriste në New York. Enigmë fati aplikacioneve të tanishme, në faqen 15. Mbledhja,
Ikin krerët humbës, Partia Socialiste shtyn zgjedhjet në 16 deg. Misteri i dorheqjes, Visha Jazi aplikoi për punë të re në NATO. Studimi. Në Tiranë në 1980-ën kishte më shumë aborte se lindje. Kësti i dytë, të përndjekurit, 554 trashëgimtarët që kanë gati paratë. Ministria e Financave afat deri në 31 janar 2018 për të dorëzuar dokumentat që të merret dëmshpërblimi. Nga Alba Maltezi, je gjeni, universi do t'a kuptonte. Prezantimi, Rama shkarkon 12 prefektët i zëvëndëson me ishu shtarak. Kush janë ishu shtarakët që u emëruan dje? Kryeministri mbartës i një eksperiencë të çmuar. Metodat e reja, drog e telefona në burgje me pëllumba korrier. Do të ecim me gazetën Balkan. Lotaria Amerikane. Presidenti Donald Trump kërkon mbylljen përfundimtare. Njoftimet e fundit të zhgënjehen shqiptarët që kanë nisur aplikimet. Ambasada. Kriteret dhe procedurat për studentët shqiptar. Kryebashkiaku Veliaj, taksa e pronës për biznesin. Taksim progresiv 0.25% e vlerës së pronës. Do të paguajnë ata që shkelin lejen, shkrim në faqen 7. Shkarkohen prefektët, ushtria merr qarqet, Rama emëron 12 prefektët e rinj në faqen 3. Cipras takon Janullatos, Himara Kodzias u bën kompensimet, fituan pronarët me letra, shkrim në faqen 4. Deklarata e Vučić për 70 vjet shqiptarët do të jenë kombi më i madh në rajon në faqen 2. Instituti i Sigurimeve Shoqërore si fitohen pensionet e parakoshme. Shpenzimet për zgjedhjet, raporti i KQZ, Partia Socialiste ka shpenzuar më shumë para, shkrim në faqen 2. Dramat e Çapalikut botohen në Paris, shkrim në faqen 13. Këshilla mjekësore, studimi i fundit, ja çfarë lufton kancerin. Paketa fiskale, 8 propozimet e biznesit të vogël dhe 23 rekomandimet e dhomës amerikane. Opinione nga Gjergjmeta, fëmijët e periferive, klithi në heshtje. Spartak Ngjela, Azemin e deshi populli. Nga Azem Parlaku, kur Vučić sillet si komshiu i mirë në faqen 10. Eci me gazetën Koha Jon. E
Edi Rama thërret ushtrin për luft. Ushtarakët janë njerëz të respektuar dhe kishin mbyllur me nder karrierën. Se që desh atyre të futen në urdrat e një kryeministri që nuk e njeh ushtrin, ata e din. Monika Kryemadhi, Kryeministri Rama ja dorëzoi shtetin krimit. Denoncimi Spartak Ngjelës te presidenti dhe kryeprokurori, po kërcënohem nga vrasësit. Akuza e fort e avokatit, korrupsion në gjyq për vrasjen e Agim Arapit, prokuroria e Durrësit u bë palë me kriminelët në faqen 8. Presidenti Meta takon ambasadoren Vlahutin, luft krimit dhe korrupsionit për çështjen e negociatave. Projekti Zviceriane Berat, Damian Gjiknuri, strategji e re për trajtimin e mbetjeve në nivel qarku. Raporti Petrit Vasili, qeveria Rama ka te kaluar planin e drogës. Humbja e PD, Arben Ristani, Basha Gaboj me listat e kandidatëve. Forum Fëmijët e Periferive klithi në heshtje, nga Gjergj Meta. Kreu i PD, Lulzim Basha. Alternativa e Edi Ramës janë bandat dhe dhuna. Konkursi Manastirliu standard i ri për drejtuesit e spitaleve në faqen 12. Do të ecim me gazetën Telegraf. Vendimi drastik i Trump, stop lotarisë amerikane. Pas sulmit terrorist në New York, presidenti i SBA deklaron nisjen e procesit për eliminimin e programit të kartës së gjelbër. Në kulmin e aplikimeve, shtëpia e bardhë njofton ngritjen e një sistemi të mbështetur në merita për punësim në SBA, si ndikohen shqiptarët në faqen 6. Prefektët vishen me uniform. Kryeministri Rama zgjedh 12 ish ushtarak për të drejtuar qarqet. Arsyet dhe pasojat e vendimit flasin për Telegraf, Ilir Kaduku, Thoma Konduri, Pëllum Zaimi, Gerti Shela dhe Basir Çolaku. Çështja Tahiri. Kuvendi përfshihet nga debatet, shkatërrohet puna e komisioneve. Majoranca diskuton buxhetin e 2018-s, shkrim në faqen 2. Hetimi për radarët, Berisha fakte të reja dhe akuza për Kodhelin, sa u pagua për të ndihmuar trafikantët e drogës, shkrim në faqen 3. Bombat e ngjelës, FBI sjell 200 ekspert në Shqipëri për të goditur krimin, sundojnë vrasjet e gjobat ndaj bizneseve në faqen 3. Dosier investigim, pesticidet që helmojnë shqiptarët, produktet dhe toka bujësore të kontaminuara, flasin profesorët e mjekësisë dhe bujësisë, sëmundjet kanceroze dhe zonat më të rrezikshme në faqet 8 dhe 9. Eksperti Fadil Kepi, vitet e punës për pension në flotën detare,
sigurimet vullnetare, pagesa e nënave me shumë fëmijë dhe kompensimi i energjisë elektrike. Opinion dhe koment. 5 arsyet e humbjes së Partisë Demokratike nga Jamar Bërmaltezi. Fëmijët e periferive klithin në heshtje nga Gjergj Meta. Mozaik dhe aktualitet. Aferat korruptive, gabimet njerëzore në tenderët që anulohen, tregues pazaresh që dështojnë në faqen 7. Saro, simbolika shkollave shqipe në diaspor. Hysk Borobojka, 6 analist dhe unë 7. Nga Gëzim Lojdia, për figurën e studiueses Ana Komena. Cakaj, të pathëna për heroin e Stref Osoja. Skënderbeu në Serbi, flet nga Beogradi kapiteni Orges Shehi. Atmosfera nuk na frikson, nuk largohemi pa pik. Ndalohen tre shqiptar në faqen 21. Do të ecim me gazetën Mapo. Shpenzimet e fushatës, Partia Socialiste 140 milion kompanisë që punoi për Trump, PD 120 milion lek lobim për çadrën. Partia Socialiste ka shpenzuar plot 1 miliard lek në fushat, rreth 100 milion më shumë se të ardhurat. PD ndonse humbi zgjedhjet ka arritur të kursej 300 milion lek, pasi ka shpenzuar vetëm 580 milion nga 880 që ka pasur të ardhurat. LSI ka shpenzuar rreth 300 milion lek më shumë se PD. Ja kompanitë e konsulencës për tri forcat kryesore dhe shumat që përfituan në faqen 4. Debatet. Dështon shorti për vetingun. Shkak problemet teknike. Javën e shkuar në gjykatën kushtetuese dështoi shorti për përzgjedhjen e subjekteve të para që ju nështrohen procesit të vetingut. Përfaqësuesit e Komisionit të Vetingut kërcënuan me kallëzim penal administratën kushtetuese, pasi shkak për moshedhjen e shortit u bë një kompjuter i prishur. Shish, raporti me Tarama, presidenti shkarkon ligën, heziton për bendon në faqen 3. Editoriali ditës nga Ervisi Ljazaj, e shushtarakët janë të mirë pritur në jetën publike në faqen 6. Nisma, Trump jep lajmin e keqë. Do të ndalohet programi lotarisë amerikane. Pas sulmit terrorist dy ditë më parë nga një uzbek i ardhur në Amerikë me programin lotarisë amerikane, presidenti Trump pritet të kërkojë Kongresit që të ndalohet emigrimi nëpërmjet lotarisë. Suplement më apo sport, daja nuk trembet. Presionin mbi Partizanin, shpresojmë të ketë vetëm futboll në faqet 9 deri në faqen 11. Do të ecim me gazetën sot. SBA BE vën në shënjestër Adriatic Lallën, procedura speciale për verifikimin e krye prokurorit. Kontroll çdo emërimi e shkarkimi prokurorësh.
Meta provokon krisje të marrëdhënieve me qeverinë. Pezull emërimi i Helidon Bendos në krye të shish. Dekreton lirimin e visholikës në faqen 2. Panik në shish pas dorëheqjes së visholikës. Bendo gati largimin e falangave të Berishës. Ristrukturim total institucionit. Cia, Enver Hoxha dhe Mehmet Sheu ishin shërbëtor të Kremlinit, i amasat që mori bashkimi sovjetik pas nisjes të rezistencës në vitin 1951, shkrim në faqen 12. Zbardhe të udhëzimi Ramës shkarkohen 75% e krerëve të degëve. Brenda 10 orit administrata pastrohet nga militantët e LSI në faqen 5. Buxheti i ri. Të gjithë shtëpërndjekurit që jetojnë do të marrin dëmshpërblim brenda vitit. Libra falas për 33.000 nxënës. Flamur Golemi, asnjë tërheqje nga reforma në administratë. Parlamenti nuk është noteri prokurorisë, LSI parti pa alternativë në faqen 10. Përçahet opozita, LSI refuzon vendimin e PD për braktisjen e komisioneve. Debate të forta në kuvend për krimin dhe buxhetin. Shkarkohen në blok 12 prefekt, ja kush mund të janë emrat e rinj. Edi Rama u beson qarqet i shushtarakëve. Koment dhe analizë nga Besi Bektashi. Halloween, ose shqiptarët brenda kohës moderne dhe perëndimit. Nga Hyçmet Zane, ku ka përfunduar rezoluta Çame. Nga Gjon Bushpepa, kam par dje, shoh edhe sot. Eci me gazetën Dita. Rusët, Visho dhe Cia. Dalin detajet të reja mbi rastin Visho Ajazi, roli faktorit rus dhe vizita e kreut të Cias para një viti në Tiranë. Kush u përgjua dhe kujt ju dhanë informacione? Kush është organizata me interesa të mëdha në Shqipëri, që financon një qendër përgjimi në Tiranë? A dështoi shish në pikasjen e deportimit të agentëve rus në institucionet lizbatuese? Çfarë kërkoi kreu i Cias në takim me Ramën dhe Visho Ajazin? E vërteta e fotos e Enverit në sfond të Stalinit në kongresin e 19 të PGV-s. A është Enver Hoxha prezent gjatë fjalimit të Stalinit në vitin 1952 në Moskë? Përgjigjet për Kastriot Dervishin dhe studiuesit që e shohin historinë bardhezi. Ikin prefektët e vjetër, Rama zgjedh 12 ushtarak si prefekt, çfarë fshihet pas këtij vendimi? Analiza, një tablo e reformës në drejtësi dhe a do të hidhe në det milionat e vetingut. Në brendsti, mposhtë gjarprin me zile, por jo pushtetin e ignorancës nga Arbenduka. Lezgush për Adeci,
Rama dhe 12 ushtarakët në faqet 6 deri në faqen 18. Kalojmë tek informacionet sportive dhe ecim me Sport Express. Topi në fushën e serbëve. Ne e kaluam provimin. Sot u takon serbëve të tregojnë se vërtet kanë vullnetin për të hapur një faqe të re të historisë. Sot ora 19:00 Partizan Beograd Skënderbeu. Siguri ekstreme në Beograd. Daja të flas vetëm futbolli. Reportazhi Takaj humbet pasaportën ambasadori bëhet tifoz. Rikthim në Beograd, aty ku konsumua patriotizmi shqiptar. Ndeshje vendimtare për vendin e dytë në grupin B të Europa League, por vëmendja më e madhe do të jetë sjellja e tifozëve në stadium. Champions legionarët, Agoli, bëm diçka të madhe, tani që është shija mbi tort. Partizani, kërcënimi i Moxhit, Çani nis stërvitjen te fusha e Tiranës në faqen 7. Superiore Flamurtari, me të njëjtën strategji heshtje edhe para Kuksit. Kuksi largimi, një mesazh edhe për Milinkovic. Vllaznia Tafili, e diela është larg, mezi po presim Skënderbeun. Kategoria e parë, Tirana pret një tjetër çek të majm nga bashkia. Champions, City bombardon Napolin, hysaj rrezikon kualifikimin. Ecim me Panorama Sport. Skënderbe, bëju të fala nga kushta. Sot ora 19:00, korçarët sfidojnë serbët. Daja, pa frikë, luajnë për fitore. Ekskluzive, rëfim drithëruesi mes fushorit të Tiranës. Zoti më dha një shans të dytë. Fitoria jetës, Gedjan Muça, si e munda të morin. Reportaj, Takaj rezikon prej pasaportës, ters pa fund në makinat e shqiptarve. Editorial nga Besnik Dizdari, mos u ngutni kësisoj në faqen 7. Champions, Tottenhemi trondit Realin, hysaj me një këmbë jashtë, në faqet 14 deri në faqen 16. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar. Ju falenderojmë për vëmendjen. Bashkë miropafshim.